Ta gjerua i keni rraf 66 Ramazana, a na e veçan do njerin për tyri që ka mujtë më konë pak ma sfidus për ty, pak ma i rëndë, qoftë për shkaqe që ndërcore, qoftë për shkaqe ekonomike, atë kujtojnë në një tilë? Nuk di, nuk muj me i dalua, veç nja, mjetë zhegë që ushtarës ku mujtë me agjerua, po e kum agjeru masanene, e kum kompensu, isho dhe zotë i ma ka prenua, se kështu ka pas raste edhe në 68-ën, ku më punu në si përmarin e në ndërtimtarisë Kosova Vëqitërnës, që ato mëj me thonë që ka qenë maron për muë, ku më bajt thas beton ka 50 kg, të këtë jërti në ora 2 gjysë, që të seliterat të spitali që janë tashësën, që atërë janë ndërtuë, që të solitera, e unë e kumë qenë me kontratat a punëtorët që ishin të vjetër, edhe ata ishin të ninushëm, po të ishin ju që s'kini kontrat me rëthesin në shpinë edhe baje, vëllajte i në dy gjysë, po kemi baje që ashtu. Ma shëtë zotin ka pas raste, i kemi një muni daje me maru shpinë që shtu pe inspekcionit u dashke sa ma qëpejt me krye, disa agjereshin punëtorë, disa nuk agjereshin. Unë e ju më konë pe që atyne që agjeresha, ata pishin ujë, kur pa nëllë dhe kur nuk ungishin ujë. Kur erë dreka, me të në ta me hongër drek, une me një daj temin, shkova në shpi me falë drekën edhe me pushua, pak dhe i sa të hanë drekë ata. Kur shku ma tje, falim drekën, edhe rash me flejt një sëngjerë, si kur me ranë një hidë valë, që ashtu në zetë sëngjeri, vape madhe, e ju mikë pi sëngjeri, ju më ranë në tokë, po se s'ku mujtë me, po ma flatë pak, se s'ku mujtë me dëruë, qa që dhe kur, ka pas raste edhe dardha kumë vjelë, dardha ujtëse, gjithë ditën, pasha zëtin kalavesh, si kur rështë që shtu eshtin shachafen me disë kalaveshi, edhe ju marë shajerë dardha, sare si lula, se isha kanë më knoqë me lachet, kur të mshuhin, vështë ju marë erë e, asë menja tybe nuk më shkejke me hangar. Kështu që e kemi majt me sinceritet, e kemi dashtë Ramazanin, edhe me qka kemi mujtë, qka kemi ditë, ja kemi kushtua. Dashtë zotit që të nashtë përblej edhe neve edhe juve, që dhe mos për kohët fështira që keni nuju ma rëndë. Nëse mujna me tërhek një paralele prej kohës tua si punëtor me punëtor të kohëve sot dhe me gjithë të makineri, a beson që edhe këta tri të sotit kishin me gjeru se kur kishin me punu me kushtet tua të punë, shka të mërmenja? Nuk e di. Pa o përzi që është të besimje, po kështu? Nuk e di, elhamdulillah, ka edhe tri të përkushtum. Unë e pëjshë, edhe maknosin, shpirtin maknosin kër ishë, dhe më thonë që e dojnë fen, e dojnë ibadetin, pra edhe një numër i madhë, edhe një numër i madhë mjerisht, dhe më thonë është këgjë larkë. Në bazë të kushteve që thamë, për para ka pas kushtet rona mirë, për kur se ke pa dikon publikisht të pi duhonja të hongërja të pi e diska. Ka pas raste. Respekt e madhë kërë. Ka pas raste se dikush e kanë dit njerëzit për dikon që nuk agjeron për shemëll. Për çka? Për arsye shëndetësore. Po se ka pa kusht të hongër, se ka pa kusht të pi. Ja, kurse si, kurse sot pa kur farë turpi, cigaren dhe lezen, dhe me thonë hanë, e pinë, edhe dhe tëtë nuk e respekton me një fjallë. Kemi munges të respektit? Po, munges e madhe, bile, munges e madhe. A që po thomë, hamdikovë zotit, ka dhe tri, djelë të mirë, djelë përkushtumë, agjerojnë, falenë, që ka që atërin konë kushtë,